Yo, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini te kjo video e re, ku sot për momentin jemi duke luajtur eventin e Steal a Brainrotit. Dhe do të tregoj pak brainrotat e mi, sepse një shok do ta lënte Steal a Brainrotin, do me thënë nuk do ta luante më, dhe më ka dhënë disa brainrota të mi. I tregoj brainrotat. Nuk e di pse po del këtë tabela "All servers is restarting", po nuk dhe të bëjt që të doj. Tani e nisi me tregimin e brainrotsave. 1. Kemi spaghetti tualeti 90 milion. 2. Kemi, po tregoj brainrotat që kam më rare, edhe që bëjmë më shumë lek. Spaghetti tualeti prap 60 milion. Kemi Spinny Emi 106 milion. Kemi Cino Fulgore 120 milion që ma dha shoku. Kemi 67 86 milion. Dhe më e mira që kam unë, Money Money Pudgy, që dua që ta bëj trade me na njonin për shumë gjatë mira, 26 milion. Kam edhe Sok Sekola 36 milion, kam No My Goal 81 milion, Grain 20 milion, 67 71 milion dhe La Grande Combinazione 22.5 milion. Gjithashtu dhe tek accounti kam këto, që s'po i tre, që s'po flas. Dhe tani, kjo është duke nxjerrë vetëm "All servers restarting", por nuk ka problem. Shpresoj që nga mikrofoni të më punoj, se herën e kaluar nuk më punoj. Herën e kaluar nuk e loza dot eventin e Steal a Brainrotit, sepse isha në Mal të Zi, nuk isha fare këtu në Tiranë. Dhe nuk mund ta lozja as për ta luajtur nuk e kam luajtur, guys, jo më për ta bërë video. Hajde hapim spinin. Ta hapim edhe accountet sot nuk i kam vënë atë ballë për ballë. Do mundohemi ta bëjmë atë ritualin e çikleterës, po edhe po s'na ra ndonjë gjë e mirë, se ka ndonjë problem. Se kot, për qef po e bëj. Si gjë s'më ra. Tani, shpresim që të dali Semi dhe inshallah po na bën një gjë të mirë spawn. Se vetëm restart që po i bën ato server, s'po i bën fare sa. Nëse tani ka marrë një ca brainrota më të mirë. O burr, jam shumë e fat se mora Money Money Puggy for free. Tani bëjmë pak xhiro sa të dali ai Semi. Opa! Ngeci u bëri start e çuna. Inshallah nuk na nxjerr public. I shoku im do bënte craft atë. Shyqyr sa nxori public. I shoku im o çuna do bënte craft strawberry elefantin. Po doli te craft machine, tha. Speed, qa është ky? Speed shop! O bro, filloi Semi duke na i harxhuar lekët. Po pse o Semi tregosh kaq njeri i keq, bro, pse? He, bore, që në ndodhi ne? Ju bëm të shpejt për zotin. Ecim 100 km për orë, për zotin. Hajde mos Semi, bëj dil aty. Opa, kush na çoi trade o çuna? Se çojnë këta njerëzit trade. O burr, një seriozisht, po nuk bini picanini. Je pa free, bra. Që thot vllai? Po ik më. Qa talle shkot? O vllai, mos u tallë. Si ja keni kalu ju herë, qa keni bot? E, faleminderit shumë për subscribers atëherë. Edhe pak edhe do hy live, kur t'i boni 200 do hy live, besoj. Se nuk e di s'po më punon ai i live-it, sa du me u hy live, më bllokohet, besoj se ka ndonjë problem. Se marr vesh. Qa problemi mund të ketë? 6 new brainrots in the backrooms. Do bëhen 6 brainrota të rije? O, se disha. O çuna, të gjithë shkoni në komente qa mi jepni për atë Money Money Puggy si 6 milion. Du që të më jepni naj gjë të mirë, o çuna, aman, ju lutem. Opa, 12x luck. U fut Bobin secret rooms aty. Inshallah s'vdesim. Oh, tha se do vdisnim. Pas ka Lucky Blocka. O, çuna, ashtu na marri shok, po jam mbyllim. Çuna, kishte Lucky Blocka të secret room, si. O, qa kam bo? Lucky block. Qa është? Që nga dhe semi këtu që të vriska. Se du. W ta bëjmë çuna, W. W si që nga si lezetshëm. Ta marri të shi dali i Lucky Block si ngelin menje. Pra ndaj duhet me u bo speedy. Qa më duhet me qu në base? E, kjo të lodhka. Hajde qoj edhe në base. Ti marrë me që Lucky Blockën, ta të e bëjmë atë ritualin, po, edhe po, prandaj e vura ashtu ball për ball, njësës po më punonte, edhe dy, edhe po, kat. Kushtu i këmbrojem? Hello, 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 hello. Ka në gjithë të vret, ju lutem mos më vrisni. Sa më ka fiksu. I, sa i frikshëm. O çuna, y qa gallate. La vacca Saturno Saturnina. Që po ndodhere? O vllai. I ka burr varja se doli dhe semi të që t'i fuzim. Qa do kë? Në vllai, qa do ti? I ke burr se s'kemi ko me u marrë as me ty tashi. Pa gjëngeci karkaleci. I, shyqyr. O më se më që më. Doli këmë. Doli semi. Ta hapim këtë Lucky Blockun. Sa pa shfaj që do. Ai si këtë room si i bukur ishte, shumë mirë bërë që e bërë. Duhesh e ai si këtë room. S'kemi që të bëjmë craftu, s'kemi që të bëjmë nota, s'kot fare. Lutem më që na bëni sa më shumë like dhe subscribe se as i bëjnë not mirë s'kemi. Që tani që më dha ai, shoku money money pazhin. Tja që mirë që gjithve. Ko tja që e quna po. O që të bosha unë? Aha, do shife këto. Po, e gjeta. Ta bëjmë o çuna. E kisha këtë brainrotin a çuna. Buho devoilo. Po e bëra sell. To i të fokaccini a pelini. Më që të më po craftën. Këtë. A po bëjmë këtë. Çikletera të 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 saur. Piti qik. Çikletera e kemi ne. Në të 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 saur. Is të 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 saur, bro. Lës, aha, të si marrim dot ne po. Që nga akoma ky secret rooms. Ma njëkër tripi tropin, uj, kum kaloj yt. Trippi troppi troppa trippi. Ore, që nga të gjikë si i frikshëm kërë. Prap, sa është i frikshëm është edhe gallat. Të vinë semin këtu, jo. W për këtë vendin, W më vërtet. Inshallah po ka dhe tralala, tralala aty mrena. Doli të të sauri për zotin. Bravo Semi, je nona për ikona. O çuna, hajt ta bëjmë mos ta bëjmë fare atë ritualin varja. Ja më vllaj sa të fuzi që këtë çikleterin edhe pranon lari trade. Më vllaj, qa ke, fol shpejt se është bazë Semit, hë vllaj. Garrama, po ma dhe për këtë o vllaj, ndaç. Edhe mund t'ja kisha marrë çik me stilat garamën unë aty po. Për tosha. Inshallah nuk ikën ai brainroti që du ta marr. Të marr vetëm, po marr shumë Lucky Blocks, eh? Lucky Block. Cocofanto Elefanto. Los Tralaleritos. Ko vlla vetëm një të marr, ta fus dhe atë çikleterën tjetër, ta fus dhe çik të saurin. Shpejt, o bro, shpejt. A, më futja kotë. Sigurisht, o, s'po marr vetë qa po ndodh. Në këtë internetin. Po çikletera ku më humbi. Se që pati problem me interneti se mora vesh. Ue, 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 qa mështë. Për zotin e madh. La vacca Saturno Saturnita. Qa thu tire, pa i ka merë na i Lucky Block aty o lali. Pari mero me këto që bo semi, kot fare. Lucky Block. Thash ta kisha boj Brainrot Craft. Po vlla se du fare, blesh lavake. Bur merë na i Lucky Block aty për. Lucky Block. Që do që, futja kot. Që do, futja kot, të. Hajde hapim to tre tash, qa të bëjmë? U doli Semi pra, bravo Semi! O, thash se rana i gjë e mirë. Acqua Celeste. Këto bëhen se, lo bosi, direkte. S'do majmë edhe këto në base, se si jemi keq për këto. E gjëra më edhe na i los kështu, na i los. Me ato më që kam qef unë. Los e sok se ko la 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 la. O, shumë e vështirë të tra. Më dush janë të dalë Lucky Block e gjë, po po më bëjnë se të më. Shne, më duk si kërë po dini Lucky Blocka. Inshallah po punon ky mikrofoni se i rash grusht po s'punon. Robo? Mos ja fut kot, më duket se isha i brainroti që do bëja unë craft. Ai brainroti që do bëja craft. Shife broja, brainroti që do bëja craft e mora këtu. Robcraft. Po, mo, ky është, këtë desha me bo craft. Këtë desha me bo craft të çuna. Nuk po flas për atë. Nuk po flas për atë që deshte çikletera, që s'koj fare. Kote mora në free, dha semi direkt e shu. Ta bëjmë sello. Ta bëjmë sello që do. Kod, bëjmë nga kodi. Opa, qa po del semi prape? Se fut kot. Tik tak sahur! Tik tak sahur! Tic tac sahur. O, çuna tik tak sahur! O, çuna që do bëj? O, çuna tik tak sahur! Mos ka! Tik tak sahur, çuna! Tik tak sahur, t'ja qoj shokve direkte! 234, çuna! Let's go! Tik tak sahur! Let's go! Jam ma i madhi në vend, çuna! Ju ma keni dhënë këtë mega like për tik tak sahur! T'ja qoj shokve direkte foto. Bro, s'ma kalon njeri, ma i mirë jam. Tik tak sahur 234. O Semi, faleminderit, ti njeriu më i mirë në botë, o Semi. O Semi, njeriu më i mirë në botë. O era pari ime, as pa tik tak sahur, çuna! Let's go! Let's go, çuna, era parë tik tak sahur, ma i madhi në vend. Shyqyr e kapi fire më vlla. Se të kishe ngel ashtu e, do isha mërziti qik po. Semi, Semi, faleminderit shumë. Atë kisha që të dia të shkruja Semi të vlla. Të dia, të kisha mundësin. Tik taku udhëzon vendin e parë. Pito çuna të shohim mirë ti bi, o çuna të na mund të ndërpres pak videon, se s'po det do të semi, sa ti bi pak një shokut, mi që ai s'pas ka internet fare, fare. O Semi, pse tregohesh kaq njeri i mirë? O? Vetëm imagjino të kishte ik Tik Tak Sahuri. A mos u qysh se e shlojer dorën Semi ama. Imagjino ta kisha bo aura farm atë. Kush e di sa do kishte ik. Jo, mund të shkoj shumë, e, po të bëhesh aura farma. Ça ndodhi, o, bo, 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 bo. Tash i trimi që këto afër se Semi sikur po na njifka. Inshallah kanë dalë aty Tik Tak Sahur. Shi, s'ka dalë. Tash i di qa do Semi me na nxjerr naj strawberry elefant. Edhe pastaj Semi bëhet njeriu më i mirë i Ballkanit Perëndimor. Iko burja bëri mirë. A mo burë se edhe duhet jerë me Apelini. Ta marrim këtë së sherë fare po. Iko burë se duhet edhe jerë me na bona i gjo spawn edhe Semi. Shyqyr zotit. Edhe 43 ajo do rinte 43. Po shyqyr që e kapi ai. Që s'po bëhet grab. Shyqyr që e kapi ai. Fire im duket. Mi ta shofi qik. Po Fire i e ka kap. E ka kap Fire me 234 milion. Money money bro si Cybercraft. Shofi mirë që të nxjerrë Cybercraft. Si po na nxjerrë dhe na i gjë tjetër kështu si pa dashje. Se Semi e di unë pa dashje e ka shtyp atë. O, sa i gëzuar. Ti ta fateve sot. So. Ishte dita fateve sot më. Dhe fitova dhe i garë kështu noti, bona i garë, dola veni parë. Prandaj edhe thash, sot mi që dola veni parë, thash, do mbi na i gjokë Sabrinoti. Po thash do mbi te Lucky Block, dhe që do ma bëj spawn Semi. Po që të mbosh se spawn Tik Tak Sahur, a do ja u merr të menja juve, të serverim, kuptohet. Mua o vllai nuk do ma merr të menja. Mua se besoj se do ma merrte. Tash ta bëjmë i gjithë. O vlla, imagjino dhe gold, jo normal, gold. Semi je nona për ikona, vllai, faleminderit shumë, ha. Që unë tik-takin dhe e mesha tret për gjithë base-in, imagjino. Tik-takin tret për gjithë base-in. Aty tik-takin base-in tim tani, vetëm... Hëmë, që në ra? Wow, Semi faleminderit për atë që s'na dhe... O burr, po ky tik-taku ishte kështu. Me zero luck. FLMOS. Po ta kisha bërë farma. Tani që po mendoj. Do kështë shku një atë shikaj. Do kështë shku i qik, do kështë shku. Po e cë varja. E rëndësishme është që morëm tik-takin. Edhe sikur 43 po ta merrnim prapë që ne e kemi marrë dhe 234 edhe mërzitemi kot. Aty themi faleminderit se nuk mund merrnim dhe asnjë gjë. Do ta vej aty. FLMO-semi. Hajde o çuna tani. Tani ky po është admin abuse, po më pëlqen shumë. Ky po më burri, jo ata admin abuse që bo Semi kot fare. Tash do bëj sell për zotin, do bëj sell. And spawn 3. Që do bëj spawn 3? Do bëj sell la grande. E dini që do thoni që la grande kot fare, po. Prap do bëj sell Xhaxhi la grande combination. I ko bu ta bëj sell fare atë la grande, që du. Brinot koti, se kam edhe një. Po më po vllai e du. Jo, e kam një, po e kam 10 milion. Do me thënë tani, do rim pak këtu, do ju li që të shifni tik-takun. Tik-takun tim, që i them Semit shumë FLM. Tani do shkoj, do vidhi që këtë la granden, i që pas ka mbyll base-in, o bo bo. E, lije se e bëjmë që më vonë tani. U, dërëmani, dërëmani, si di që tik-takun, si di që tik-takun. Është ai dërëmani, është shoku im. Vetëm t'ja t'i qoj pak tik-takun. Shoku e kam tik-takun. It's my tic tac sauros. It's my tic tac. Thanks, thanks. Ç'ne s'pe që i dëtë? Po më po, për tik tak, dashke shumë nga jeta ti vllai. Se dia që deshke kaq shumë nga jeta. Po ç'me do ai për tik tak? Ai kujton se ne do të tregohemi kaq të çmendur se ai s'ka fat fare. Ai thotë që unë do të tregohem i çmendur që t'i jap një çikletera për Teka, opa, dhe se ke lucky block tashi. Ore që do kemi fat mirë do kem. Pite ka për të rënë edhe na i la secret këtu. Te lucky block, e por edhe la secret, jo videon që e ndreqi, po i ndreq që të gjitha. U, 15 x luck. Ore, më duket e di pse ma ka nxjerrë ai mua. Si ishte 15 x luck më duket. Ore, ku e kam kap afër fundit gati. Ju do e shihni videon dhe kuptoni se do e shoh edhe një herë videon vetun, po gati afër fundit e kapa. Shumë afër fundit. Fat o për fat. Po se mi, as që s'tha fare, tik tak sa urë. E do burse youtuberëve tjerë po i bëhet spawn strawberry elephant. Opa dhe i çikletera aty që s'po e shifja fare. Kod e bëj çikletera kod fare. I bëj sell që të gjitha. Kod janë këto çikletera të gjitha. E rëndësishme është që na ra tik-taki, kaq. Kjo është e rëndësishme. Qa si është në këshirën? Qa më ne si është në këshirën, as tik-taki, as i që. O, W. Tani të gjitha gjërat që do thotë Semi, do t'i them W, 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 vetëm W. Pitja çoj dhe i shoku tjetër atë tik-takun, ai shoku tjetër ka pas super brainrots ai po është mërzit shumë se e kanë bo shumë scam. Edhe tani, kush e di qa do thot për këtë tik-takin që i çova. Ja ti shkoj pak spawn Semis. Lucky block. E di o guys se kanë dalë ca lucky block apo ja, si a dëgjova zhurmën, po do veti i marr tani. Me vrrrr, pu, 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 pu. I pa direkte o vlla. O vlla sa i shpejt pas ke qenë mo burr. Po thot si o çuna, po thot si. Mundet të ta bëj spawn thot. Ma bër, do i them ma bëri se jam njeri me I thash, ja, ma bëri i thash se jam njeri me fat. U çuna. Wombo. Tralalelo tralala. Se mona vesh pse e bleva. O burr, pe kapën edhe trade-at. Do më thënë, një trade vetëm, 234 milion, është super mirë. Hajde një çuna, hajde se shumë mirë e kemi. Se mund ta kishim edhe 42. Sha thot, sha thot, index, do t'i them no. Do i them no. Do i them më bën scam, iko vlla, scam. Strawberry elefantin krap. O e bëri ai shoku strawberry elefantin. Po që mori strawberry elefantin, pastaj natën vje. Do maj strawberry elefantin. Po jam se... O, si qyri ka ndryshu brainrotsat. O, si qyri ka ndryshu. O çuna, gjithë dua të më tregonin komente. Atë... O çuna, më thoni që gjithë në komente, a të bëj tank tank ele tank për tank për. Tank, tank, kele tank, çuna. O, ta bëj tri tank, tank, kele tankin për TikTokun tim. Më thoni, tank tanku i atij shokut më duket se bën 204 milion. Ky imi bën 234. Ta bëj apo jo? Lucky Block. Si. Po më çon një shoku voice e çuna dhe duhet ta dëgjoj pak. Po kur më çoj, s'ma ka çuar akoma. Ja çuna vetëm ta dëgjoj pak. Po nuk ka problem, ju thjesht do rini këtu, se s'do ta fik. Dhe ul zërin. O bro, ky shoku do me mbo super scam. Shi qa thot? Ju lutem ta thoni që të gjithë në komente. Tic Tac Sahur, që është super rare, për Los Burritos. O çuna, a mendoni se ja vlen për Los Burritos? Unë mendoj se nuk ja vlen, sepse Los Burritos më ka rënja 50 herë në Lucky Block edhe e kam bërë sell. Kurse Tic Tacin ma ka bërë spawn Semi. Prit vetëm t'i them një diçka. Ti qok, do ta ndërpres pak videon dhe rikthehem së shpejti. Ja çova, o guys, u riktheva prapë, ja çova shokut atë. E, ja çova fix tani që doli dhe baze Semit. Doli dhe Semi. Me zë se su mërzitët. Azi Bernard s'ka dhe baze Semit. Tashi bojnë grup ta, di që më vini natë, se bojnë grup ta shokët edhe dune të të bo scam, o burr. Në vend që se unë kur marrin ata Bernota, unë gëzohem, se thënë, shi kam marrë shokët Bernota, në vend që ai të gëzohet që unë mora Tic Tac, ai mërzitet. Do që të më bëj scam direkt. O vlla, më ke bërë shumë herë scam. S'më bën dot më tani. Ai gjithmonë më ka pas bo scam. Po kështu për Bernota, një më ka bo dhe një scam për një spaghetti. Lucky Block. Prap jemi mirë me Bernoca që kemi. Plus dhe me Tic Tacun. Ja, u çuna se do i lexoj çik çam kanë çu, ja ta marr një gjë dhe bazë. Ja se këta çunat janë shumë gallat, unë ai dhe tallem, janë mega gallat. Ja di gjej çka kanë thënë, aman. Janë mega gallat. Ja, çuna, fola pa. Tani do shohim që të marrim në një Lucky Block, më fani, po qa t'i bëj këtyre unë? Na lutem fare menç. Si o vlla, qa njerëzish. Nuk gëzohen fare më burr. Pa pikë zez më burr. E të binde dhe në i la taco combination, du. Do you like update? O çuna t'ja futa bisel dhe këtë çikle terën se na lodhi trut. I ko vlla me gjithë. Aha. Tash mi mori meni Tic Tacu mu, as ritual, as i gjë s'du me bo. Ylia i bona sell. As ritual o vlla, as i gjë. Që të bëjmë marrim në i brainrot. U Semi sot me vërtet më ke pëlqy. Më pëlqeu me vërtet se shyqyr na bëri herë spawn. Ky po më thot tash jo për Los Burritos, po për Los Mobiles, për Los Mobiles, dhe i them sa lekë bën Los Mobiles. Po që se bën pak lek, e veni Skibidis. Pse, o vlla dreqin, më duk sikur u bë e vendi Skibidis? O, 20x luck më duket. Kerupuk pagi-pagi. Shpirën të koti, po. Inshallah po na bo spawn e gjë. Trippi troppi troppa trippa. Priti, ja lexoj gjik voice. Jo, më vllaj, nuk e boj fare. I ko vlla me gjithë trade. Ta si marrë veç qa thonë, njerë thonë Los Burritos, njerë thonë Los Mobilos, pastaj të thonë Los Nubinis dhe në fund. Piccione macchina. Vetëm që dun me të të bo scam, o vlla. Kalamaj. Ku gjenti bëjnë scam tjetrit? A daj, s'do vi kohë që ja tregoj unë aty. Scam kam për t'i bo. Jo, më unë scam nuk i bëj, se jam njeri i mirë, se di pse. Lucky Block. Shumë njerëz mirë jemi ne, vlla, s'duhet jemi dhe kaq njerëz mirë. I ko vlla aty, si të bëjnë këta të gjitha ato scamsa, Trippi bëjmë troppi troppa trippa. bëjmë edhe ne scamsa, që na gjeti? Pse nuk dim ne? Pse? Ata kujtojnë se unë nuk di me bo scamsa, po unë nuk du me i bo vet. Po unë po desha i bëj scam ata, nuk e kam problem fare. Se ata si s'kan server fare. Unë bile kam edhe serverin tim. Lucky Block në hapi mo videon tjetër o herës tjetër ose e hap vet. Sot ishte dita fati, më mora tik-tak. Mora tik, një, mora tik-tak, dy fitova i garnoti. Qa du mu nga jeta unë? Ta hapim i që të dhurata, që dhe në bi. Si gjë. Acramat matina. U, që në the? Që bëjt këtë gjë? Si merren këto? E, baberash. Prit. Ja, u gjëna ti marrim. Kush i dihet se qa po na bine një gjë? Bro, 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 bro. Acramat matina. Wow, Çabiroti, pakramat matina, mama matina, tina tina, pakramat matina. Oh, ec kanë këtu këta. E po lërë le t'ikin fare. Apo të vjen ke besi kjo tashi. I ka se se du fare. Ja futi snapit Semi, për zotin, ja futi snapit Semi. Qashën, qashën. Ka të fare. Qa... Sa u trema. Për zotin, e disa jam trema, çuna. Thash qa dori dërëmani. T'ja pranoj mi qikët se e kam shok edhe i kanë ngit çuna për lavadorito. Ky e do për tik-tak më duket. Po tik-taku ku më humbi? Ky e do për tik-tak. Prita, pritale mi qik. T'ja bëj deal. Deal. No, bro, po deshe vetëm për këto dyja. Po. Po më fix direkte, ja të shi e bëm direkte. Po më po ja. Po më mboti mu scam. Faleminderit shumë. Po i Lucky Blocku ku më humbi tani. Uuu, sot po bëjmë scam nga vetja jerë. Se dia fare që e kisha. Po bigja e mirë të ky dihet, kupton. Shi, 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 ra, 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 ra. Po pra ra, ja. Qa bëroti, super rare. Ore, sot më ka ra tik-taki, mos keni qa të thoni juve që të gjithë. Më ka ra TIKTAK sa. Ore, e di që të thosh, e di që do më thoni pse po bën kështu, se tik-taku nuk është aq rare, se unë e kam shumë herë. Për mua, o vlla, është rare. Se për ju nuk mund të jetë, se ju i merrni këto, jeni pro, e di unë. Po për mua është shumë rare, sepse e kam për herë të parë që e marr. Qa desha ky strawberry elefant, desha shumë gjona. Zdash ka ato berën dhe që ka grumë, u thash si ishe money money paqi. Zdesh dhe ato berën që ka grumullu shoku im. Shi skibidi toilet në duhet neve dhe skibidi toilet ja bëj këtu. Nuk bum t'ja blej aty. Ah, më Semi, faleminderit Semu që më dhe tik tak sahur. Tik tak sahur. E di që po e përmend shumë dhe do më thoni shumë komente pse po e përmend, po ju lutem mos më thoni në komente pse po e përmend kaq shumë tik tak sahur, tik tak sahur, sepse një asnjëherë nuk e kam pasur, edhe dy më pëlqen shumë, jo që më ra tik tak, se kam problem, po më pëlqen ta vjedhi çik këtë, ta bëj çik sell një gjë, po më pëlqen. Ku e kam i la grande unë vllai? I pas ka humbi la grande mu. S'di këtë bëj sell. Kod brenda, kod janë. Roblox, kush është ky Roblox që do me na bë? Për trade, a më vllai, tash i kam ça t'ju çoj unë juve. Si çoni ça doni, ju çoj TikTok-un unë. Tash i provokojmë TikTok neve. Për ato dyja po. Inshallah s'bëm scam. Nuk e di o çuna ta vi për ta korilla. Për të vuzë dhe money, money, pagin e di them ADD. TPL trade. I ke burë për ato t'jap këtë, këtë, po deshe. Por e bëjmë, po ndatë që burë. O vlla, e kupton që këta bëjnë kod sikur ju do ta bëj me patjetër do ta bëj. Po ndaç më vlla, po deshe bëj, po deshe mos e bëj. Ja çoj edhe se tani do ta mbyll se shkoi ora. Më bënë, ja çoj edhe herë këtij që ta shofi me sy, ta shofi edhe herë me sy ky që e mora. E i them edhe ADD mor. Po, vllai. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Me çikletera do më ngatrosh. John Doe! O, bo, ajo John Doe. Sa du me e marrë. Do me një si. La vacca Saturno Saturnita. O, guys, mendoj që ta. Friend everyone dhe të mësim. Që dhe të kyre, do na bëj spawn që të gjithëve John Doe? O, si më duk si u më bëri spawn e sok. Po prapun e sokun e kam. Lero, guys, e të bëj qa doj, TikTokun e morëm. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer shumë kjo video. Prit. Se do ju përshëndes me TikTokun sot. Se do ju përshëndes me budalliqe. Se do ju përshëndes me ato spageta dhe vejla. Oh, guys, di qa t'ju them tjetër, shumë i kënaqur sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer shumë kjo video. Ju lutem bëni sa më shumë like dhe subscribe se e pat vetë qa na ra. U, po, si do ta mbyllja unë kaq shpejt videon. E di ju guys, që e pat dhe vetë që të gjithë që u bëra gati për ta mbyllur, se thash shpresoj t'ju pëlqyer. Se thash se s'do dilte më, më vlla, për zotin. Në kur ja futi Semi do dale aty. Hajde, hajde se shtuni jemi. O, çuna, kam garë nesër. Se unë ndej, më pëlqen shumë, jam të federata notit. Edhe kam qef që kur të rritem bëhem shumë notar, të bëhem notar. Kam qef shumë që të bëhem notar. Po do i qik punë. Se më të e lexu fare se çfarë është të thënë. Se kush është të bërtit tu poshtë pallatit tim. Se marr vesh, po. Jam bebe, janë të bërtit, ca bebe. Të fare acarim nervash. Thjesht ta acarojmë pak nerv. Ore, tash i TikTok e bën Semi se Semi ka pa, vetëm ky s'ka TikTok. Ora farma e kisha bo unë si miku. Si jam i mërzi. Dhe shkojnë dhe aty në thumbnail që spawn. Qa, për qa e bëri këtë eventin këtë? Kot fare, dhe se të nxitën në i Lucky Block në i gjë. Ue, kod fare, ose ma, kod fare. Da myll. Dhe sa do ky? Dash edhe 10 minuta, se besoj se rrimë në 10 minuta. Më falë për që e thash ashtu shpejt se më pëlqen shumë kjo video. Më ka shprehjen sa më shumë like, subscribe, do thosh edhe bye bye, vetëm kur e parë Semin aty që doli. A si bëjnë unë së shtu më zirë. Më vesh. Ah, isha bërë glitch unë. E ku pëtova? Ky room si asgjë gjithë s'po marr vesh unë ça bëhet e kjo po. Futu aty kot vara vingo, vingo dingo. Vara vara, vingo dingo, dingo dingo, bingo bingo. Lucky Block. Ore këtu, ore, pse se ecën kjo ore? Lucky Block. Hello, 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 hello. E, ua, Semi do rrit merë mu me Lucky Blocket e tu. Zoti, s'ka njeri nerva me u marrë. Qa thot ky invited e? Po, ta futen public pa beronca, ta bënin vetëm vjedhin tik-tak saurin. I... A, më gjunë, si e ka i shoku dale Joel. Lucky Block. është në lojë ky, si nga lojë fare, qa? Për se më duket se është ky shoku, t'ja boj e këtë. Po këta o vlla, edhe si janë online edhe duhen me bo trade. Nja 32 minuta. Miau. Inside. Lucky Block. Ta marri që këtë Lucky Block. Sa afër e kam. Oh, Semi. Qa do ky miau? Hydra Bene super kombinacione Antonio Lista Coritas. Aha, si ka ky shoku. Shoku im kishte Hydra Bene la super kombinaciones. Nuk e bënte dot kurrë. Je, ose jemi na lodhe, o vllai me vërtet, lere varja. Tik tak së së urr. Kam edhe money money pagin, kam edhe tik takin. Se besoj se po bën ai gjë spams. Dini juve që po brodhe këti mund gjithë dhe në i bëjnë të mirë. Ne më të bredhën kotë këti. Mund gjithë në i bëjnë të mirë. Që bën këre. Tash si ishe bu Super Saiyan. Që është kjo? O, asë i gjo s'pas ka këtu. Kot vi, vara vingo, labirint. Fix labirint. U, dul, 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 një vit besme një. Një se një, mos më vrit. Coco Fanto Elefanto. Si ishte ai semis. Se këtë bon të një spam, që është kyre, Mariachi Corazoni? O, tha se ishe Mariachi. Semi, hello, hello, hello. O, sa i frikshme. U, bro. What the hell? Vlla, po dola unë këtu, do bëhem mbret. Këtu s'delit asnjëri. Ko vlla do ta bëj dola për zotin. Që dy bi do bëhem mbret ora? E mirë. më. Edhe sa do kështë ta edhe 5. Se kisha prit, po do e presim, hajde e presim. Edhe 5 minuta. GG, good game. Hajde. Ja da shohim i qik qanë të shkujt tani duke që jam duke bërë gjiro, duke prit Lucky Blockun. Do shohim qik, pritë më kanë qua një tre mesazhe ata çunat, ti lexoj qik shok. Tralalelo tralala. Qa bu s'pa. Qa bë spawn? O, ky brainroti ka një 20. O, që është bërë këtu? Ka vdek se marrë vesh. Qa deshte kjo me po më thënë ta çunat për gjithë base-in e ati çunit. Po nuk e di a do ta bëj sot, do jo pyes juve, do ju do ma thini, ju do ma thoni në do ma thini, ju do ma thoni në komente. Qa të bëj, ta bëj apo jo? Po mi qoja bre. Duke se ai ka tank tank, ka kështu. Kështu gjëra. Në momentin që thoni juve po bëjeni, pa ama një lutem mos më gënjeni. Në momentin që Bravo. Në momentin që thoni, o pasemi, në momentin që thoni po bëje, e bëj. Ko vlla, i, qa po bën kyre? Ko vlla, se s'do me të pa fare, mos më dil para syve. Më vrau, më vrau, që përro, më vrau, që përro. I, këtu po që të din që në gjithë më dalin, në një po që kam gecë. Jo, këte i s'futem nëse që nga gjagji fejqi. I, që bëjmë? I, tha si që i bëjmë. Vlla, ta bëjmë kështu në respawn, pa. Se më bëhet në... Qarë, u bë Semi prap spawne? The heck, Semi? Vlla, një nga fitet në më një shumë të Semi base. Qa për na futën në i second lucky block tjetër. A i që kemi dhe hapin tani. Se një fut në i gjë se më se nëzirë fare base. E, kot fare, dy lucky blocke, dy Semi. Fut Semi dy lucky blocke, edhe bossi kur ka nxjerrë. Los Lucky Blocks. Tani te këto lucky blocke, te ky sekreti, du të kemi super mega fat, se veç e dita e fatit, e di. Do kem, besoj se do kem fat. Të rëmë qenë që ka ta çunat foton, edhe unë ju tregoj se qa bëjnë ju ta shka. Edhe ju thjesht më thoni që ju vlen e bërë. Yeah. Të një 2 minuta që ready. Është me dorim se bëri e vendet të themi. Edhe më e bëjmë të përqefi jemi kako plot. Të. Më bërë gjithë. Mona të gjitha gjërat që ka Semi. E dy lucky blocka, e futja kot. Semu, dy lucky blocka, vllai. Dy lucky blocka, vllai. Sigurisht, është gjë e mirë. Sa besoj se kot fare po bëhet kjo. Po e zgjat ka i shumë, Semi. Kot. Zënë Semi e për... Qa brain roti. John Park event. Piqi. Nuk do bëhet spawn John Park. Imagjino. John Park event thonë gjithë që është i mirë. Hajde dhe hapim. Një minutë, fik, 60 sekundë, 70 e zëmë. Si ishte e mirë. Do bloksi, qarë, do për tik-taka, për spaghetti, qa mirë për tik-taka. Nuk e dia ja vlen. Për të përvokë e këshuna, ja vlen për këto të treja. Bossi. Për këto vlla po deshi. E di që unë po e bëj skema atë, po të vaja pra po deshi është mirë. Për Los Candy, si s'di qa t'i fus tjetër. T'i fus edhe i spaghetti. Vetëm për ato e? Vetëm. A, hu, vlla, bëj që dush. A, mbaroj dhe ky eventit. Hajtë hapim dhe këtë Lucky Blockin, edhe të na mbyllë, guys, me vërtet, bëhet që të bëhet, se u lodha. Edhe një brainrot mirë e mora, inshallah po e marrë dhe te ky Lucky Blocki. Do iki mandej që bëjmë gjithmonë. Hajde. Hajde, të lutem, o Zot. O, po, inshallah në ka rënë i gjë mirë. Ah, Tortugini. Që në mbyte, o Tortugini. Leje varja, o guys. Ta mbyllim për sa të boll. Se shkum, shumë vajte dhe mbyll. Shumë dhe TikTaki dhe në mbyll. Atë janë mbledhi që lekë dhe sa lekë ka bo TikTaki. Ok guys, nëse të ke pëlqyer shumë kjo video, ju lutem bëni sa më shumë like dhe subscribe. Te kjo video do të çoni 200 like se ka marr mega TikTok sa ora çuna. Që nuk e ka marrë, por ma ka bërë spawn Semi. S'po ke pëlqyer shumë kjo video, nëse ju ka pëlqyer, bëni sa më shumë like dhe subscribe dhe shihemi në videot e radhës. Bye bye.